Tashi këto janë këngët finaliste të Eurovisionit të këtij viti dhe unë do përpiqem si një juri e vërtet t'i jap pikët e mia nga 1 deri në 12. Fillojmë. 1 tek pik Kon Grop Malta. 2 pik, hajde po e çoj në Angli, England. 3 pik do ja jap Portugalis. 4 pik, 4 pik, 4 pik, 4 pik do ja jap Italis. Bukuri. 5 pik, 5 pik do ja jap Greqis, se kishte këngën interesante, më pëlqeu si këngë. 6 pik, 6 pik do ja jap San Marinos. Po. 7 pik, 7 pik Luksemburgu, jo, më fal. Po, Luksemburgu do ja jap 7 pik, më pëlqeu kënga Luksemburgut. Tani fillojmë zonën e nxehtë që janë treshja e fundit. 8 pik, 8 pik do t'ja jap, do t'ja jap, do t'ja jap këtij tipit. Espresso, macchiato, macchiato, macchiato. 10 pik do t'ja jap Suedis, se kishte shumë bukur këngën Suedia. Dhe 12 pik goes to Shkodra elektronike gjigandave nga Shqipëria që po bëjnë namin nëpër botë. Të gjithë po e pëlqejnë si këngë, këngën Zjerm dhe shpresoj t'i sjell fat edhe me këtë përzgjedhje. Ju përshëndes Beatrice Kol, suksese, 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 dalshi faqe bardh. Ciao çuna dhe goca, Zjerm. Ciao, ciao.